edhe kemi rikthyer pas hapësirës publicitare. Mori malli. Jo, mua nuk më ka marrë malli fare për ty. Shumë mirë. I prezantojmë më njëherë të ftuarit, në fakt e anoncuam edhe e njoftuam që në fillim të emisionit. Është Tetori Roz dhe besoj keni para të Fjongun që nuk mungon kurrë në Report TV ajo Fjongon në çdo tetor. Është muaj i ndërgjegjësimit në fakt në luftën kundër kancerit të gjirit dhe ne sot kemi vendosur të flasim pak më gjëra dhe t'ju sillim edhe një grua të jashtëzakonshme mendoj unë, po se sa jashtëzakonshme do ta zbuloni vet. Është Majlinda Nanaj që është e ftuar sot, është inspektore në Agjencinë e Trajtimit të Pronës. Por sot nuk ju kemi ftuar fare si inspektore dhe onkologu Romeo Banaj. Mirëserdhë doktor. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Unë do doja nëse është e mundur. Doja sigurisht të falenderoj për ftesën, pasur parasysh jemi në muajin e ndërgjegjësimit në luftën kundër kancerit të gjirit dhe besoj që diskutime të tilla dhe mbledhje të tilla janë realisht të shëndetshme për të dhënë mesazhe që mund të shërbejnë komunitetit të gjerë. Patjetër, ky është qëllimi, po dhe t'japim edhe disa informacione të vlefshme le ta quajmë. Po unë doja ta nisja mbase po e nis pak rënd, po doja ta nisja me një koment. A jeni të shqetësuar dhe nuk flas ju vetëm personalisht, ju mjekët, sidomos ju onkologët, se kemi 513 raste të reja të kancerit të gjirit vetëm në 9 muaj. Ju duket shifër e lartë? Domethënë mbase nuk është dashi shifër e lartë, unë nuk e kam të bëj dot krahasimin me vitin e kaluar dhe vitet e mëparshme. Në fakt, për qenë sinqert, jam konsultuar edhe me të dhënat statistikore të Globokanit. Globokani është institucioni që përpunon statistikisht të dhënat e kancerit në gjithë botën. Dhe shikohet që në të gjithë botën ka një tendencë në rritje të kancerit. Më fal, 2 milion raste të reja vetëm gjatë këtij viti. 2 milion raste vetëm gjatë këtij viti. Në mbar botën, po. Dhe do ta diskutojmë dhe në vijim çet bisedës, kam përshtypjen që në vendet në zhvillim, siç është vendi jon, pikërisht ndryshimi i mënyrës së jetesës ose e thënë anglisht westernization lifestyle, pra një stil jetë i cili është më perëndimor, ndoshta ka ndikuar në rritjen e këtij trendi, domethënë. Megjithatë do futemi edhe më vonë në analizë për të identifikuar më qartë kush janë elementet. Jo, dua të them janë shifra që ju shqetësojnë, domethënë sepse ne kemi edhe një problem dhe handicap të madh, mos gabojmë si vend. Ne nuk bëjmë studime të mirë fillta për të kuptuar dhe faktorët që shkaktojnë kancerin. Ne nuk e kemi një gjë të tillë. Për sa i përket faktorëve, të jeni të sigurt që ato faktorë janë të mirë përcaktuar. Dhe faktorët janë të modifikueshëm dhe të pamodifikueshëm. Çështja është që më tepër se sa bërë studimeve klinike, në këtë moment neve na intereson ose duhet që të bëhemi të gjithë bashkë, ju si media, ne si profesionistë, të gjithë ekspertët, që të ndërgjegjësojmë popullatën për të ndërmarrë hapat e nevojshme në mënyrë që kjo sëmundje e cila po kthehet në një pandemi globale, të kapet në fazat e hershme. Dhe hapi i parë i nevojshëm është kontrolli, natyrisht. Patjetër. Domethënë ky është hapi i parë për natyrisht Majlinda ti nuk je e panjohur tërësisht me publikun, kam përshtypjen, por gjithsesi historia jote është shumë frymëzuese dhe ti je kështu një grua e ke fituar, mendon e ke fituar betejën kundër kancerit të gjirit? Pikë së pari unë ju falenderoj për ftesën. Nuk kam rreshtur kurrë së foluri për këtë temë, sepse është një temë që prek vërtet më preku mua, po nesër janë fëmijë tan, janë motrat, mund të preki kudo. Nuk mund të thuash kurrë që unë jam e mbrojtur nga kanceri. Kanceri është shumë afër. Dhe mund të preki këdo. Po shumë afër, mund të preki këdo. Dakord. Ne kemi përgatitur një material shumë të vogël për të prezantuar ty për publikun dhe më pas do na tregosh pak nga historia jote. E ndjekim. Në pamje të parë, ajo nuk ndryshon nga mira gra të këtij vendi apo dhjetra punonjëse të Agjencisë së Trajtimit të Pronës. Por në fakt, mbase pak kush e di që Majlinda Nanaj ka arritur të fitojë betejën e saj më të vështirë me jetën, në luftën kundër kancerit të gjirit. Pasi e zbuloi rastësisht në 2013, megjithse kryente kontrollet përhershme, Majlinda tashmë ka kryer 4 ndërhyrje kirurgjikale, mes të cilave mastektomi të plotë të gjirit, dhjetra seanca kimioterapi dhe rezatimi. Pavarësisht gjithë peripecive, nëna e dy fëmijëve ka arritur të gjejë gjithë forcën për të luftuar kundër kësaj sëmundje, falë dhe mbështetjes së jashtëzakonshme nga bashkëshorti i saj, por edhe falë dëshirës së madhe për të jetuar e për t'ia dalë mban. Sot, pavarësisht faktit se vazhdon të luftojë me pasojat e sëmundjes, Majlinda është një grua e fortë që frymëzon edhe gra të tjera, të cilat si ajo përballen me kancerin e gjirit, një sëmundje që numëron 2 milion raste të reja vetëm gjatë këtij viti në mbar botën. Realisht një histori frymëzuese. Majlinda, ti e ke zbuluar kancerin rastësisht fare, mos gabojmë ke thënë, 5 vjetë më përpara, edhe pse ti bëje kontrolet her pas hershme. Dhe ajo që të çuditi më shumë kush ishte pasi e zbulove kancerin?
Unë kam zbuluar në fazën që kanceri kishte arritur dhe kishte dalë në sipërfaqe të lëkurës. E kemi zbuluar rastësisht, thash e kemi zbuluar sepse nuk ka qenë nga kontrolli im personal, sepse unë kontrollet i kryeja në muajin maj, bëja gjithmonë një ekogjiri dhe pap test. E kam pasur në... Çdo maj ti bëje këto kontrole? Çdo maj unë kam bërë këto kontrole, ekogjiri dhe pap test, sepse dikur jam diagnostikuar me një kist në gji, dhe për ta pasur nën kontrolli bëja për efekt sigurie. Dekord. Në moment që kapim këtë kokër, është një kokër e vogël sa një thjerës. Po që ndjeje me gisht? Preke me gisht. Preke me gisht, okay. Diskutoj me tim shoqë dhe më thot, Linda, çfarë është kjo? Dhe si që kemi ne gratë dhe me rutinën e fëmijëve, me atë rutinën e përditshme, s'ka gjithashtu ndonjë karcinom dojet e gjirit. Të lutem, tha, që mos të kemi probleme të kryojnë të tjera, bëj një kontrol, mos prit majnë, sepse kjo ka ndodhur në shkurt të 2013-ës. Dekord. Nga puna, shkoj direkt në një klinik private, sepse në shtetë dihet që duhet të prisje radhën, ka pasur disa procedura, nuk e di tani, ndoshta mund edhe tjetë përmirësuar kjo shërbim, flasim për 2013-ën. Po, besoj doktori do na e thotë. Për 2013-ën. Dhe shkoj të bëj një ekogjiri, mënyra se si më traktoi doktori kur doli nga ekoja, më la të kuptoj që diçka nuk shkonte. Po. Më rekomandoi te doktori tjetër, onkolog, i cili duhet më bënte ripërsëritje të ekos, të bëja mamografi, të bënte kontrollet e vazhdueshme për të dhënë një ekzaminim sa më të saktë të kësaj. Në moment që shkoj nga doktori në doktor brenda ditës në tjetrin klinik, më drejtohet, më thotë Majlinda, thotë, ky është çështë kancer, është i padiskutueshëm. Por që ne të përcaktojmë në çfarë shkalle është, duhet patjetër dhe i çfarë lloji është, duhet të bëjmë patjetër biopsi. Ka qenë nata më e vështirë e jetës time. Do me thënë, në një moment të kalon jeta si një film para syve dhe thua që dhe gjë e parë që ti mendon janë vetëm fëmijët as gjë tjetër. Do me thënë, natyrisht u friksova. U trëmba, ti je me sinqert, mos t'u gënjej, u trëmba, sepse të thonë kancer nuk është një gjë e kollajt, vetë fjala. Plus që ne nuk e kemi edukatën si shqiptarë që të jemi të përgatitur edhe me vdekjen, se në fund fare kemi lindur dhe do vdesim. Dekord, po jo tani. Jo tani, normale, po çdo gjë është e përkohshme. Është e përkohshme. Vi nga klinika, vi në shtëpi, me tim shoq, me të dy fëmijët ulemi dhe ju them, shikoni këtu. Mami ka dalë me një gjendër në gjoks. Djalin e kisha maturant, vajzën 12 vjeçë. Fëmijët u trëmbën shumë. Por thash, ju duhet keni parasysh një gjë, këto gjendra, siç tha dhe doktori pak më përpara, nuk duhet marrë me ulërim dhe të trëmbër, sepse mund të jenë të karaktereve të ndryshme, mund të mos jenë edhe të keprurse. Mund të mos jenë të keprurse, mund të jenë vetëm gjendra sipërfaqësore. Do të thënë, një ekzaminim më i sakt do të tregonte se çfarë ishte. Dhe ju them, mami duhet të shkoj të bëj një biopsi, në moment që mua mund të më thonë hapat e tjerë që do ndjek të terapisë, atëherë do flasim gjëre gjatë. Dhe nisemi me tim shoq, nisemi në Greqi. Me rekomandime të ndryshme të miqve tanë këtu, sepse thash, kishe shumë ti kishe mos besim tek shëndetësia në Shqipëri. Kisha mos besim, ti je me sinqertë, sepse kam patur dhe një eksperiencë shumë të shumtuar me jetën e nënës time këtu në Shqipëri. Dhe më ishin krijuar shumë faktorë që mua më lindën shumë dyshime. E kuptoj, dhe ti vendose të shkosh në Greqi? Nisem thjesht për të bërë biopsin, sepse mendoja dhe mendonim në familje që një ekzaminim i sakt bie dhe një terapi të sakt. Unë mendoj që aty fillon lufta për të fituar kancerin te ekzaminimi i sakt i sëmundjes. Nisem për të bërë ekzaminimin, bëj biopsin, më rekomandojnë një mjek atje mbasi googulluam, pam historikun. Pa kaluar në detaje, që të kalojmë shpejt këto gjërat më të rëndësishme. Kaloj bëj ndërhyrjen e parë të gjirit. Ajo që më ka bërë përshtypje dhe që unë nuk e kam hasur këtu, as me nënën time, pa as me raste të tjera të mikeshave të mia që janë smurur mbas meje, trajtimi me psikolog. Okej. Unë mendoj që personi i parë krahas doktorit që pret një paciente në spitalin onkologjik duhet të jetë psikologu. Për të përballur, sepse është një traumë shumë e madhe që ti thua ke kancer. Dhe ty të vunë në dispozicion një psikolog, psikologe, krahas doktorit i onkolog, kisha dhe psikologe. Që të ndihmoj. Më ndihmoj në moment që mua më shikonte që qaja më thoi nuk e kuptoj pse qan.
se të dhimë se tjeta. Nuk e kuptoj pse qanë, thoshe, nuk diskutohet vdekja në këto raste. Por në atë momente, ajo fjalë, ju nuk mund ta imagjinoni se sa të ngrë. Natyrisht. Të ngrë shumë psikologjikisht. Mbështetja, ajo është një forcë shumë e madhe që t'i jep, se ti arrin dhe mendon ndryshe që thua do i bëj terapit dhe do kaloj. Siç kaluan. Ti ke bërë mastektomi të plotë. Unë kam bërë mastektomi të gjirit, të dyfisht, pra të dyfisht. Gjithashtu ke bërë kimioterapi, ke bërë dhe reze, apo reze, që në gjuhën radioterapi. Kam bërë 8 seanca kimioterapie dhe 25 radioterapi. I humbe flokët gjatë këti procesi? I humba flokët. Ke mbajtur paruke? Jo, as paruke, as shalë. As gjë? Nuk e kishe problem? Thojnët e këmbës. Ka pasur momente shumë të vështira në kimio në 7 që më radhe lukura e këmbës. Poshtë, shputat, dhe nuk mund të ngriesha të shkoja dot në tualet, po hecja këmba doras në dhomë. Kam kaluar shumë, jo vetëm unë, të tëra gratë që bëjnë kimioterapi i kalojnë këto. Të gjitha gratë. Ma merë mëne, po mënyra se si përbalojnë ato të gjithë këtë situatë është e ndryshme. Unë kam pasi mbështetje shumë të madhe dhe këtë gjithë doja të thoja të të gjithë. Ka të bëjë shumë mbështetja e bashkëshortit në shpi. Qëfar ka të veçantë kjo mbështetje që të ka dënë, që da kuptojmë? Sepse unë e kuptoja vetë vetën, unë pa flokë, pa paruke, pa qerpik, pa vetu, la mëra, gjdo gjë, unë nuk bëra, u këtheva në një negativ filmi. Unë e shikoja vetën që isha këthyrë në një gjithë të shpifur, e kuptoja. Dhe i thoi, aman më beni sim shikon me sy. Dhe më thoshtë, për mua e gjithmon e bukur. Dhe unë arria të kuptoja që aji realisht nuk shikon të atë lindën e smurë. Po të shikon të atë lindën energjike që ishte para smundjes. Po ti nuk e humbe energjin, ti nuk e humbe ndë njerë dëshirën për të vazhduar, për të luftuar. Unë shkoja për ditë nga liqeni, kthehesha, atë periudhë morë në raport me thëndritën, se i kisha shumë afër ciklin e kimioterapive, dhe nuk duhet të merja viroza, duhet kisha shumë kujdes. Në institucionin ku unë punoja atëre, ishim në këto salat e mdhaja, dhe një dështim, një mikrob, një gjë mua më rezikon të gogja. Dhe u detyrova që të merja 6 muaj, jepe të këshëndeti paliativ, këtu njihet në diagnozat me kancer, javin raporte. Duhet kaloj pak të doktori. Duhet kaloj pak të doktori dhe të shojmë disa gjëra. E fillojmë pak, jo, doja vetëm t'indaja pak bisedat, po jo se më pako juve se sa Majlindës, po. E fillojmë pak nga psikologu? Po. Ekziston kjo lloj ndime për të smurët këtu tek neve? Patjetër që ekziston. Në radhë parë duhet përzoj Majlindën për kurajën që ka pasur për të përballuar, domethënë një smundje që është as pak e lehtë për të përballuar. Le të themi që në onkologji në këto vite janë bërë ndryshime të prekshme. Sigurisht që ka shumë gjëra akoma për të bërë, por me qenë se ra fjala edhe për radioterapinë, aktualisht Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza posedon një aparaturë e cila është moderne, e cila është bashkohore për realizimin e terapisë me reze apo radioterapisë, i cili është akseleratori linear. Në një farë mënyrë është një instrument i cili e ka modernizuar shërbimin. Po është një vetëm ama. Po pa tjetër, por të mendosh që është bërë si investim dhe pritët që të vinë një akseleratorit dytë dhe le themi të bëhet një evoluim nga një lloj terapie, radioterapie, në një terapie cila është kontemporane dhe bashkohore e krahasueshme me gjithë vendet e zhvilluara të Evropës, them që është arritje. Nga ana tjetër, shërbimi i psikologut ka kohë që është vendosur pranë onkologjisë. Sigurisht, pasur për asysh, analiza fillon nga një start, nga një pik, dhe ne dim që nga vitet 90, kjo periudhë e tranzicionit, këto vite kanë qenë me shumë antagonizëm, me shumë përplasje, ka shumë gjëra për të bërë, por shumë gjëra dhe temi kanë ndryshuar. Një element tjetër që mund të jap, është fakti që këtë vit diplomohen edhe mjekët e parë onkolog, pasi ka pasur një gap apo një hapësirë prej vitesh që nuk janë prodhuar specialist, sepse për të ofruar një shërbim kuptohet duhen burimet njerëzore, duhet infrastruktura, kështu që janë njësër elementesh. Okej, kalem pak të kë disa gjëra praktike, të këto këshillat edhe të kë, sidomos të kë diagnostikimi i hershëm. Kam një pyetje, kam një pyetje, nuk e di nëse është e vërtet apo jo se thua gjithmonë që kanceri është i trashëgueshëm. Që do të thotë, njerëzit të cilët kanë një histori patë kancerit, në të shkuar, janë më të predispozuar për të zhvilluar kancer? Pa tjetër, për të përgjigjur kësaj pyetje dhe për të qenë si të është në sinkron edhe me gjithë biseden, unë të thoja që, do me thënë, smundja e kancerit
është një patologji malinje e cila rezulton në bazë të njësër faktorës cilët janë të modifikueshëm dhe të pamodifikueshëm. Një nga faktorët e pamodifikueshëm është pikërisht trashëgimia gjenetike apo herediteti dhe trashëgimia familjare, e cila është një diçka që nuk varet nga ne, domethënë. Për kuriozitet, është një fis ose një grup popullate izraelite quhen Ashkenazi, që kanë një përqindje shumë të lartë të një lloj mutacioni, që është mutacioni BRCA1 dhe BRCA2, që le të themi trashëgojnë këtë lloj patologjie. 5-7% është përqindja e që zë në gamën e gjerë të kancerit efekti i trashëgimisë. Pra nuk është një përqindje jashtëzakonisht e madhe, por që është për të marrë në konsideratë. Do thoja, për të mos u shpërndarë në shumë argumente, okay, është shumë e shëndetshme të japim 2-3 mesazhe për gjithë auditorin që na dëgjon. Është shumë e rëndësishme që femrat, duke filluar nga mosha 20 vjeç e sipër, të vetë ekzaminohen. Ka studime klinike ku janë marrë mosra shumë të vëllaja pacientësh, me mira pacientë, që kanë treguar që pacientet të cilat kanë ditur të vetë ekzaminohen, dhe vetë ekzaminimi është një procedurë shumë e thjeshtë që mund ta kryejë kushdo femër. Pasi del nga dushi, para pasqyrësh, vetë ekzaminon, vetë palpon gjirin. Dhe është bërë mundur që edhe në ato raste kur është diagnostikuar kanceri është kapur në faza fare të hershme. Kështu që është shumë e shëndetshme ta themi këtë. Pra vetë ekzaminimi është një element shumë i rëndësishëm. Që bëhet në mënyrë të thjeshtë në shtëpi, në dush, me duar, para pasqyrës, me prekje, çdo element, le të themi, çdo rritje anormale e indit të gjirit, që konstatohet, pastaj duhet vlerësohet më tej. Ju duket që janë të ndërgjegjësuar gratë dhe vajzat, domethënë në kontrollet që kryeni dhe vinë. Unë e thash e thash që në kryet bisedës, që domethënë falënderimi ju takon juve radhëpar, sepse këto diskutime duhen intensifikuar. Pas parasysh të jemi në muajin e kancerit, në muajin e luftës e kancerit gjirit, sepse ka një lloj unanimiteti racional, dhe kjo është në të gjithë popullatën shqiptare. Në ç'kuptim? Që hezitojnë, neglizhojnë, nuk paraqiten tek mjeku. Në fakt ne kemi marr, do t'i shohim pak më pas. Ne kemi marr disa reagime në rrugë të grave dhe të vajzave që ka pyetur gazetaria jon, nëse e kanë kryer apo jo këtë kontroll mamografin. Edhe jo. Një pjesë e madhe thoshin jo. Malina më mendes një shkendi me këtë që sapo tha pak më përpara, që kanë turp. Kanë turp realisht femrat vinë të vizitohen, të kontrollohen? E the shumë bukur. Unë para se të vija këtu, po lexoja dhën artikuj dhe broshura shkencore, dhe gjithë fushatat, le të themi, dhe në Amerikë, të NCCN-it, që është National Cancer Institute, janë për të rritur pikërisht këtë lloj ndërgjegjësimi në mënyrë që stigma apo turpi të minimizohet, sepse mos mendoni që është fenomen vetëm shqiptar, është kudo në botë. Është kudo në botë. Edhe në kulturat e botës ndryshme. Por tek e fundit ky është misioni jon, i juaj si media, i ne si profesionisti, ekspertëve ndërkombëtar, e tjerë, në mënyrë që ne të bëjmë luftën tonë, pra të antagonizojmë, të përballemi me këtë fenomen që quhet stigm, turp. Pra, okay, që unë nuk mund të shkoj tek mjeku sepse kam turp. Por ai turp ka bardh pas një kosto, e cila është jetë kërcënuese. S'ka turp që mund t'ju justifikoj natyrisht të duash veten. Të duash veten, jetën tënde dhe të kujdesesh për shëndetin tënd. Absolutisht po. I ndjekim pak disa zëra që kemi marrë të grave dhe të vajzave në rrugë dhe rikthehemi më pas në bisedë. Keni bërë ndonjëherë mamografi? S'kina bën, kina qenë mirë. Kam bërë. Një herë në vit, nga mosha 40 e lartë. Ja, s'kam pas një problem kështu, dhe që mirë është me e bo, pa fejmë s'kam shku me e bo akoma. Do shkem të bëjmë të ditë. Jo, regullisht, po kam bërë një moment. Keni pas një shqetësim apo për kontrol? Për të interesuar. Ja, s'kam bërë. Pse jo? Po si janë kushtet. Po thonë që s'keni kushtet ekonomike për të bërë një mamografi? Po, po. Ajo, është gjithë. Po e ko gjeri keni bërë ndo njëherë? Ja, asi gjë. Se kemi bërë, thjesht neglizhim. Po, alo nuk e kam arrit moshën, është mosha në 20 vjeqe, si po? Jo dhe nuk kemi bërë, po kemi qënë mirë, në si mi interesu. Intereson, tha kjo gruaja, dhe më zonja, mi ishte gogja e në moshë, nuk mi intereson, kur duhet nisin kontrolet? Kontrolet i flas i ekos apo mamografis, dhe ka një fash moshe, le themi nga kjo moshe sipër? Pa tjetër. Vetë ekzaminimi duhet filloj që në moshë 20 veçare. Vetë ekzaminimi? Vetë ekzaminimi, okay. Pra një ekzaminim i femrës, para pasqyrës, në bas dushit, mund të bëhet fare thjeshtë. Ndërkohë, bërja mamografis, i cili është një instrument me një sensitivitet i shkon deri 90% për diagnostikimin e patologjive malinje të gjirit,
le të themi ka një ndjeshmëri shumë të lartë mbas 40-tave. Sepse para 40-tave kemi parasysh që gjiri është dens, dhe densiteti I gjirit bie pas 40-tave, kjo bën të mundur evidentimin atyre që në gjuhë mjekësore quhen kalcifikime, të cilat janë të barazvlefshme me shenjat e kancerit gjirit. Që mund të jenë masa tumorale. Që mund të jenë masa tumorale. Okay. Por dhe në ato raste kur le të themi vetë ekzaminimi apo mamografia nuk jep informacion, është eko ekzaminimi komplementar, është patjetër rezonanca magjetike, pra ka një lloj interpolimi ose një lloj mbivendosje të gjithë këtyre ekzaminimeve, pasu parasysh dhe vlerësimi klinik që bën mjeku dhe dhënat e anamnezës në mënyrë që të adresohen drejt nevojës për diagnostikuar smundjen. A flasim pak për faktorët? Patjetër, faktorët e rrezikut që quhen faktorët e rrezikut apo që rrezikojnë më shumë të domethënë të sjellin smundjen e kancerit, por që ne mund t'i shmangim. Absolutisht. E thash pak më parë që kishim faktorë të pamodifikueshëm që ne skemi ç'i bëm, trashëgimia gjenetike, hereditet familjar, ardhja e hershme e menarkeve, pra menstruacioneve të femrës është faktor risku dhe si thua përfundimi I vonshëm pas 50-ave është prap faktor risku. Këto janë të pamodifikueshëm që nuk varen nga ne domethënë. Po, sepse cikli menstrual është tek gjithë secili prej nesh, pra tek gratë është individual. Por ka dhe faktorë të modifikueshëm. Tek faktorët e modifikueshëm unë do thoja aktiviteti fizik është një element I cili na ndihmon shumë për të reduktuar riskun ndaj kancerit të qirit. Mos përdorimi I kontraceptivëve oral është parë dhe janë bërë studime klinike ku është vënë re një korrelacion, pra një lidhje fortë midis përdorimit të kontraceptivëve oral dhe shfaqjes së kancerit të qirit. Bërja e abortave është shpesht, kuptohet, është faktor risku. Lindja e vonshme, sepse jo më kot përmendë përpara këtë stilin perëndimor të jetës. Femrat në zonat urbane, dhe po ta shikosh zonat urbane, kanceri është 4 apo 5 herë më madh se zonat rurale. Po, sepse në fakt vendet e zhvilluara si Belgjika, Luksemburgu kishin normën më të lartë të kancerit të qirit. Sepse femrat adresojnë drejt nevojave të tyre drejt karrierës, krijojnë më vonë familje, lindjet janë më të vonshme, dhe kështu që nga cila moshë? Për shembull, nuk do ishte mirë deri një lindje mbas 30-tave, sigurisht është një faktor, është një minus, sepse është një faktor negativ që mund të rrisë riskun për zhvillimin e kancerit të gjirit. Pra janë më të mbrojtura gratë që lindin para 30-tave. Ta themi edhe këtë, megjithëse unë dua ta mbyll me Majlindën natyrisht, po e di jemi në fund, po ta themi edhe këtë që ky është muaj I ndërgjegjësimit dhe bëhet një fushat edhe më e madhe, kështu që për të bërë kontrollet e gjirit, për të bërë mamografi dhe kam përshtypjen në të gjitha spitalet shtetërore dyert janë të hapura për mamografi falas. Absolutisht. Për të gjitha gratë dhe vajzat që duan të kontrollojnë gratë, në fakt se mbi 40 vjeç tham, por gjithsesi mirë është të bëhen kontrollet përhershme, jo vetëm në çdo tetor. Absolutisht. Unë dua ta mbyll me Majlindën, nëse mund ta them kështu shqetofare. Kur përballesh me një smundje dhe kaq të vështirë si kanceri I gjirit, unë nuk e kam provuar, por majsa kam kuptuar, ndihesh fatkeqe, ndonjëherë dhe mund të dorëzohesh, dhe thua pse mua. Çfarë ndodhi me ty që nuk ja the këtë vetes, edhe luftove dhe gjete energjinë dhe gjete vullnetin, gjete gjithë dashurinë për jetën? Dua që të jetë si mesazh për gjithë ato gra apo vajza që po vuajnë sot. E para gjë që unë kam menduar ka thënë, nuk kam kohë të vdes. Nuk e kohë të vdes. Nuk është ky momenti. Jo, unë prura dy fëmijë në jetë. Ata fëmijë do t'i rrisun, do t'i gëzoj unë, dhe unë e kam ndarë mendjen te kjo pjesë. Do luftoj. Do t'i gëzoj unë, pavarësisht se çfarë mund të më bjerë prap jeta. Unë ju thash dhe më përpara, unë jam në pritje të ndërhyrjes 5 që duhet bëj, mbasi kam bërë 4 ndërhyrje kirurgjikale dhe prap nuk dorëzohem. Dhe mos u dorëzo. Dhe thirrja që unë I bëj të gjitha grave, vajzave, ashtu siç tha dhe doktori, dhe vajzat e reja që 20 vjeçet duhet të duan veten e tyre në qoftë se duan të krijojnë familje të shëndetshme. Absolutisht. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi që kishim të dyve në studio. Faleminderit juve. Faleminderit. Ne do të kalojmë më një herë. Fantastik, me të drejtën ditën. Prandaj tash do ta mbyllim me Majlindën. Okej. Do kalojmë publicitet më një herë.